Kandidati nismës për kryetar të komunës së Prizrenit Zafer Berisha fushatën zgjedhore mbrëmë ka vazhduar në fshatin Marsi të Vrinit ish Lubiçev. Ai me këtë rast ka ftuar banorët që të votojnë nismën dhe me 22 tetor marr parasysh sakrificën dhe kontributin tuaj në luftën e fundit. Atëherë si mund të lejojmë në përkambjen dhe përbuzjen që po bëhet nga bandat parapolitike të partisë në pushtet, ka thënë Berisha. Sipas tij, partitë tjera nuk e dinë se ku i bie fshati Lubiçev. Ju do ta fuqizoni një frymë politike që jo vetëm gjeneratës aktuale, por edhe gjeneratave të ardhshme, domthonë do të nevojitet, sepse ju e dini frima social-demokrate qëfar avantaje ka në shtetet perëndimore veçanërisht në Evropë. Dhe jemi një ekipi njerëzve që jemi duke munduar çdo kund në Kosovë në përlagje e fshatra të Kosovës me përrapë këtë frimë. Unë jemi interesum që me mbështetjen tuaj me bo një ndryshim në qeverisin komunale në Prizren. Qeverisja komunale ka degraduar dhe e në asë shkallë se që mos do gjosë që folet është e tepër. Dhe jem shumë i bindur duke po pasqyrën e njerëzve që cilët pretendojnë, jem shumë i sigurt se vetëm ekipi i nismës prej 45 vetëve mundet të bëhet ndryshim që ka nevojë, domethënë në Prizren. Kandidatët për kuvend Egzon Shabanaj dhe Ibrahim Poniku ndërkaq kanë thënë se Zafer Berisha është kandidati vetëm që mund të nxjerrë nga kolapsi Prizrenin. Mirë po, unë kam pa më të arsyeshme që të rështëm ka Zafer Berishas, ka ikonës e qytetit Prizrenit, sepse e diqen nëse unë jam kontributin tim që Zafer Berisha njesër të jetë kryetari Prizrenit, e diqen kam mja po hajrin krejt banorët e rajonit të Vërindit. Ndima në kandidatët për asamblejë, po sa qërisht që e kemi në program, kemi një asamblejë nga fshatit Marsi të Vërindit, kemi forcë politike në Prizren.